76 vjeçari Beqir Preniqi nga Obiliqi thot se nuk mban mend që ajri ka qenë më i ndotur ndonjëherë. Teksa rrëfen për Tribuna Channel, ai shpreh shqetësimin për pasardhësit e tij. Ori nuk është i pastër, kohë bërdhog, plohen, mjegëll, këtu është shëndeti, nuk është kurqysh. I bona 75-6 vjet gjoshtë për shtot, veç gotit bëhi, se që herë të rëzikua është jeta, e zdo kuj, po edhe jenja. Nuk është i vetmi që me ndonë kështu? Po sigurisht që është shumë e rëndë, sidomos në qytetin apo qytetin e Obiliqit, këtu ku janë edhe termocentralet, mandej edhe ndezjet që i bojnë në përstufa me qëmyrë. Ndërko edhe Murat Mirena, pashtu banori Obiliqit i Mllëfosur, pajson qeverinë e Kosovës për këtë gjendje. Këtu është ori më i poshtër, më i fllisht, nuk ka hiç kërkon. Kret bëhet me kërku këtu, sigur ajri i pa pastër nuk ka. Ndotja ajrit ditëve të fundit ka shkaktuar komplikacione edhe në shëndetin e banorve të Obiliqit. Doktoresha e qendrës së mjekësisë familjare në Obiliq, Atifete Shulemaja, thotë se si pasojë ndotjes së ajrit, shtuar edhe numri pacientëve në këtë qendër. Numri pacientave është në rritje sipërme. Kemi shtin pacientave për shkak edhe të gripit i cili këto ditë veç është prezent në territorin e Republikës Kosovës. Merna ditës 10-15 raste i kemi me grip, si dhe persona të cilët kanë probleme shëndetësore si pasojë e gripit, por njëkohësisht edhe rrugëve si për mosët poshtë më respiratore. Ajo tregon se rastet e tilla po përcillen zakonisht me pengesë në frymarrje, si pasaj në Obiliq përveç se është ajri ndotur, ashtu është edhe toka. Në teritorin e komunës tonë kemi jo vetëm ndotje të ajrit, po kemi njëkohësisht edhe ndotje të tokës edhe ndotje të ujit. Do thotë, edhe ato bim cilat kultivohen në teritorin ton, edhe ato janë të ndotura. Shulemaja për Tribuna Channel tregon se kove të fundit janë të shpeshta edhe rastet me kancer. Gjatë vitit 2017 në teritorin e komunës ton, do të thënë qendrën kryesore e mjekësisë familjare kanë kërku, njëkohësisht i është ofruar shërbime shëndetësore 40 personave me kancer. Aktualisht kanceri i gjinit, po kemi edhe kancer të mushnive, se dhe kemi personat të cilët kanë insuficiencë kronike të veshkave, dhe të thëtë në persona në dializ, diku prafërsisht të numri tyre është diku 16 ose 17. Kujtojmë se data 26 janar ishte cilësuar si dita më e ndotur e vitit. Gjendje prafërsisht e tillë do të jetë deri në gjysmën e muajit të ardhshëm.